Letra dhe burgut, në ato familje që i kanë ruajtur ato, janë më shumë se një burimi vyer historik. Në to, edhe pse ushtroi censurë hapur, mund të zbulojmë detaje rënqethse si për shembul pse një i burgosur kërkon nga familia buk, buk dhe sërish buk, pse kërkon mangal e qymyr. Ato në japin mundësin të shojmë nga brenda jetën e të mershme të burgjeve të diktaturës. Një prej familjeve që i kanë ruajtur këto letra është familje Markëndojës. Ata, sapo kanë botuar librin epistolar e Dashuna Mili, letrat e një të dënuemi politik. Markëndoja ishte shkrimtar, studiues, përkthyes, i mbetur jetim që në moshën 11 vjeçare, nën kujdesin e imzot Pietro della Pietras, u regjistrua në Shkodër në jetimoren e jezuitëve. Më pas, vijoi studimet në Kolegjin Saverian të Jezuitëve, në degën e studimeve klasike, ku pati profesor Dom Dremjedën, ATZ Valentinin e tjerë. Bënte pjesë në rrethin letrar të Gjergj Fishtës, që i botoi edhe librin e parë. Me mbylljen e shkollave fetare ku ishte diakon, përfundoi liceun në Shkodër. U emërua mësues i gjuhës dhe letërsis në liceun e Korçës, nga viti 1938 deri në vitin 1940 dhe në liceun e Shkodrës nga viti 1940 deri në 46, që nga viti 1941 u zgjodha antar i Këshillit Antifashist Nacional Çlirimtar si përfaqësuesi i nacionalistëve. U bë komunist vetëm në korrik të 44-s, pas vrasjes së shokut të tij Manush Alimanit. U zgjodh deputeti i Shkodrës në dy legjislaturat e para të pasluftës. Kjo tablo do të premtonte në kushte normale një jetë të qetë për intelektuali, por Markëndojën e pritin drama të fuqishme deri ditën që do të mbyllte sytë. Markëndoja mbas vitit 45, siç dihet, u bë deputet, pranoi një ofertë të Frontit Nacional Çlirimtar, i cili pjesë në cilën ai ishte, ishte antar i Këshillit Antifashist Nacional Çlirimtar për Shkodrën, duke qenë dhe pedagog i liceut të Shkodrës. Ai në pjesën e fundit në vitin 42 e la atë veprimtarinë edhe doli, si më thënë, doli të në luftë. Edhe më shumë ka plotësuar atë, ka marrë detyrat e jo të interpretit e kështu në lidhur me shtabin që ishte shtabin angles që ishte në Podgoricë. Ka pasur më shumë rol intelektual, si më thënë. Për herë të parë, kur ishte i matë, do më thënë, që u morë me çështjet e kulturës fillimisht, në vitin 45, për 6 muaj dhe pastaj u caktua drejtor i shkollës që e quajti Shkolla Atë Gjergj Fishta, në emër të mësuesit vet, që ishte dhe botusi i parë i vitit 33 të veprës Ode Mark Kapidanit. Me këtë rast u krijua një diskordancë me Ministrinë e Arsimit, ndonëse ishin gjithë miq si Gjergj Kokoshi, Sefulla Malshova më vonë. Edhe emri i shkollës sa ishte Marku atje drejtor u quajt Atë Gjergj Fishta. Marku ishte kryetar i degës i seksionit të gjuhës dhe letërsisë në ministrinë kohën e Gjergj Kokoshit. Domethënë për një vit ndejti në Shkodër. Edhe në atë vit është bërë dhe gjyqi i Atë Gjon Shllakut, me të cilën Marku ka pas marrëdhënie shumë të ngushta gjatë pushtimit fashist. Është kjo koha kur emri i Markëndojës lakohet për sëpari, si për krasi atë Gjon Shllakut e pak më vonë, edhe si këmgullës në debate për përfshirin e Fishtës, si autor në tekstet letrare në programet shkollore. Në program Fishta ishte 5 orë dhe ai vetë e ka përgatit leksionet dhe jepte mësimë, si që jepte në Shkodër, në liceu në Shkodër, se jepte edhe këtu. 5 orë, mjedën e jepte diçka më shumë, po edhe për këtë është thirrur në komitet qendror që të hiqej Fishta, u morë si vendim politik që në kohën e një platforme që u dha nga Sefulla Malshova u vënë pikpyetje qenia e Atë Gjergj Fishtës në programin shkollor. Ai nuk ishte dakord dhe e ka dhënë në shkollë deri në vitin 50.
Në vitin 1952, në dy konferenca, u zhvillua debati për vendosjen e një gjuhe standarde, debat ku Mark Ndoja shfaq hapur mendimin e tij kundër. Në një debat që është bërë në byron politike, kur merri në shqyrtim aktiviteti i Tuk Jakovës dhe Bedris Pahiut, u tha që kush mori pjesë në konferencë, kush ishte kundra platformës zyrtare të cilën e paraqiste Dimitër Shuteriqi. Edhe Bedris Pahiu në atë mbledhje thot që ishte Mark Ndoja. Atëherë i thot, ai ishte në plan tjetër, mbledhja byros nuk u zhvilloi për Markun, po tha, ju e dini, tha që ai është jezuit, mbasi kanë qenë të dy pedagog në liceun e Korçës në vitin 39, babai edhe Enver Hoxha. Kështu që njifeshin shumë mirë, edhe ato poste që i ka pas me miratimin e tij sigurisht e njiheshin, por në këtë rast doli zbuluar, domethënë personaliteti i tij, se u tha në një mbledhje si gjyq publik ishte ai. Më 1953 nisi dhe përndjekja ndaj tij për kundështitë ndaj zbatimit të metodës së realizmit socialist dhe sidomos modelit sovjetik të saj. Por deri në vitin 1954 ai ishte i mbrojtur nga mandati i deputetit. Me të mbaruar mandati i deputetit, ai u arrestua, u shkarkua një nga lidhja shkrimtarëve që ishte sekretar i përgjithshëm, ishte në rolin e me detyrat më shumë administrative dhe financiare si profil. Edhe ndërkohë që ishte Dimitër Shuteriqi kryetar, edhe aty u krijuan disa konflikte lidhur me drejtimin që duhet merrte lidhja shkrimtarëve, duhet ishte ndihmëse e partisë për këtë. Marku nuk ka qenë dakord. Bile edhe në dosje ka që shkrimtari duhet të lënë lirë se është një krim kundër njerëzimit, është krim kundër historisë që të imponohet. Edhe ka dhe shumë fakte të tjera që ai nuk ishte dakord për realizmin socialist, edhe sidomos për letërsinë sovjetike që grupi Lazar Siliqit, që përfaqësohej nga Lazar Siliqi, i cili ndiqte linjën zyrtare të sekretarit ideologjik që u vu mas Bedris Pahiut, u vu Manush Mëftiut edhe të vetën Verhoxhës, ndiqin linjën që duhet studiuar një letërsia sovjetike, pastaj klasiket, edhe Marku u quajt klasike gjantë. Mbasi u shkarkua nga lidhja shkrimtarëve, kaloi mësues në gjimnazin Qemal Stafa për një vit dhe u arrestua në vitin 1955. Ishte data 24 qershor 1955, me urdhër të hetuesit të Drejtorisë së Sigurimit të Shtetit, Major Raqi Zavalanit, Mark Ndoja arrestohet me akuzën për veprimtari armisore kundër pushtetit. Bashkëshortja e tij, Milena, ishte ende në martenitet. Vajza e tyre, Marinta, sapo kishte lindur. Si mbas tre gimeve të mamas, unë kam qenë 2-3 ditë. Mama ka qenë në maternitet, sa më kishte lindur dhe nuk kishte ardhur në shtëpi akoma. Edhe e kanë arrestuar në stadium, ka qenë me nxënësit e shkollës Qemal Stafa. Në sy të nxënësve e kanë arrestuar. Në emër të popullit, je arrestuar. Dhe pastaj mami kur ka ardhur në shtëpi, shtëpinë e ka gjetur plot me hetuesa dhe operativ. Kishin bllokuar, nxjerr gjithë plaçkat e dollapit edhe kishin futur bibliotekën, ka pas një bibliotekë shumë të pasur, edhe mbyllur me dyll. Aty në kohën që ka ardhë mami në shtëpi, është bërë dhe kontrolli i shtëpisë, vinin për ditë ata, do me thënë kjo lehon, ata vinin kontrollonin shtëpinë, edhe librat i hapnin dhe i mbyllnin të vullosura disa ditë kanë qënë të mbyllura. Ky ka qënë viti 55. Akuzohet se kishte ushtruar aktivitet të hapur kundër politikës e regjimit në fushën e letërsis dhe se kishte shkruar poezi me përbajtje antishtetërore në të cilat vinte në loj, si pas tyre, udhëhesit e partisë dhe të shtetit. Në fakt ishin, dy ishin përkthime dhe unë vonë i konstatova që ishin përkthime. Një ishte përkthimi i hajnës,
nga libri Gjermania një prallë dimri, që flitej për shkrimtarët, ju që i prekni shkrimtarët, do psoni plag më të rënda se sa ato që hedh Jovi ose Zeusi nga shigjetat e tyre. Edhe kjo morë si poezi disidente, edhe unë kur i kam parë nuk është se i dia, edhe është akuzuar nga hetusi, edhe i thotë është përkthim, po pse ke përkthyer që ke aluduar për Kaiserin, do më thëmë për Enverogjën, ja kam vën klap, ato po i thotë mund të marrësh dhe këshu, e ka pranuar në hetusi. Për Kaiser ishin dy poezi dhe një ishte Pleshti. Pleshti ishte e Gëtës, po në hetusi nuk dele dhe unë vonë e mora vesh që ajo poezi ishte një përkthimi Gëtës që fliste për shkrimtarët e rinjë, do më thëmë raportet me shkrimtarëve në mënyrë metaforike. Edhe ajo ishte një përkthimi Gëtës, edhe disa përkthime ishin për Nexhmia Hoxhën, përkthime ishin disa satira. Ato satira i tregoj Marku nga tortura dhe i ka dorzuar mamaja, i tha i ke filan vënd. Edhe se i kishin lexuar, i kishin lexuar nxënësit e vet, ai që ishte dëshmitar, kishte ardhur në shtëpinë tonë dhe kishte lexuar këto dorëshkrimet e Markut dhe kishte denoncuar. Rreth këtyre poezive në dosjen e timore gjyqësore të Mark Ndojës shkruhet: u vërtetua se i pandehuri Mark Ndoja ka filluar të shkruaj një seri vjershash me përmbajtje antishtetërore, në të cilat vë në loj udhëheqësit e partisë dhe të shtetit. Mendimet e shfaqura në këto shkrime, ashtu si e pranon edhe veti pandehuri, janë antishtetërore dhe ato dëmtojnë interesat e shtetit ton të demokracisë popullore. Karakteri armiqësor i këtyre shkrimeve deli qartë, edhe nga fakti se sikur edhe këtu shkrimtarët trajtohen keq nga ana e partisë dhe e shtetit. Ai është munduar t'i paraqesë organet e drejtësisë si organe terroriste. Përmbajtja e shkrimeve të tija dhe e mendimeve është haptazi antishtetërore. Më 16 janar 1956, me vendim të Këshillit të Gjyqësor të Kolegjit Penal të Gjykatës së Lartë, Mark Ndoja u dënua me 6 vite burg për krimin e agitacionit dhe të propagandës kundër Republikës Popullore të Shqipërisë. Nga ky moment do të niste një kalvar gjatë e i vështirë për Mark Ndojën në përburgjet e diktaturës. Në fillim kanë bërë hetuesim dhe hetuesia ka zgjatur jashtë afateve dhe ka qenë në Tiranë. Për një vit ka qenë disa burgje në Tiranë, atëherë pas ka qenë një burg në Tiranën e Re, mbas hetuesis, dhe aty si që tregon ai në për letra, burgu ka qenë shumë i vështirë në Tiranën e Re. Nga libri i tij epistolar, E Dashuna Mili, letra të një të dënuemi politik, vlen të veçohen një varg letrash ku zbulohen përjetimet e tij nga periudha e burgut. Tiran, 5 mars 1956, E Dashuna Milen, letrën e mora, u knaqa dhe u helmova një herësh. Më vjen fort keq, pse mërzitesh ti, dhe pse unë jam shkaktari helmit të zemrës tate, në moshën tande më të mirë. Nuk duhet pra të jesh aq sentimentale, ta kam pastan sa herë. Këto që ngjajnë gjanë, o Milen, më dërgo kostumin se do ta nxjerr me Ela dhe me e qortue këtë që kam veshur. Jorgani mu ba fërtele, më dërgo furçën e dhamve, me bar dhamësh në paç. Për tigan interesohu, mos hargjo për mua, sa të mundesh për para për vete e pas fëmit. Gjatë nuk lejohet me shkrua, shpesh. Dy javë më vonë, ndërsa ishte në merak për librat e bibliotekës personale që ja kishin bllokuar, në një letër tjetër për Milenën, Marku shkruan: Tiranë, 20 mars 1956. Të lutem gjej mënyrën për zhbllokimin e bibliotekës time. Nuk kanë pse mbajnë më të mbyllur. Kujdesohu këtu, në drejtori të burgës, me tërheq sendet personale të miat, që mi kanë marrë me proces ditën e arrestimit. Milen, ti u këputet u i punua për vete, për fëmijët e për mua. Rofsh Gjan, që po qëndron lart moralisht në këtë fatkeqësi. Pak javë më vonë, ai shkruan sërish nga burgu i Tiranës. Tiranë, 5 maj 1956. E Dashuna Milen, me të drejtë u qave që nuk të kam shkruar tash së fundi. Megjithatë, ti dije se unë tek ti e kam mendje natë e ditë. S'kam njerë në botë aq të dashur sa ty. Këtë besoj ti e din fort mirë dhe kam arsye me të dashur se ti e meriton dashurinë time derisa të kem shpirt.
Nuk e pas kam dit se të doja kaq fort, por ngjarjet e hidhuna ma provuan këtë. Malli për ty më lodh tepër nga një herë, por ma ndejroj me poezinë e dashurisë tonë, të vjetër e gjithmonë të re, dashuri që do të mbetet e paharrueshme. Unë me fjalën time të shkruame, do mundohem ta baj të pavdekshme. Mileni, si janë djali e Çupa? E di sa mall kam edhe për voglushen që ta lash 7 ditësh në gjih, kur u largova prej teje në mënyrë të befasishme. Gjan Milena, Gjan Luli, Gjan Marinta, babi juaj ju përqafon e ju puth syt me zjarë dashurie. Mbas burgut në Tiranë, mbas një viti, e kanë çuar në burgun e Zadrimës. I bie në vitin 56. Ndër dokumentet arkivore, rreth kampeve të punës së detyruar, ku u shfrytëzoheshin të burgosurit politik, është dhe kjo dosje ku flitet për ndërtimin e kampit të Zadrimës, i cili do t'i shfrytëzonte të burgosurit për të hapur kanale bonifikimi e vaditjeje. Puna e parashikuar ishte e paimagjinueshme. Të burgosurit do të ngrinin me krah mbi 330.000 metër kub dhe do të bënin hapjen e kanaleve që janë skicuar në këtë hartë të kampit. Një prej këtyre të burgosurve ishte edhe Mark Këndoja. Atje ka filluar që të punoj, punonin, bënin ndërtime kështu hapje kanalesh dhe ishte hera parë që punonte në punë fizike. Dhe me gjitha të shkruan një letër, me gjitha të vuajt e këshu, dhe duke ti letësuar, sepse thot atë shprehen e famshme, që krushka madh i holle i gjatë, më mirë të mereshe me zanatin që të lajtë atë. Dhe aty është ajo pendesa ti, do me thënë që pse ju fut letërsis dhe politikës, dhe ishte më lehtë që të punonte atje. Megjithëse puna ishte shumë e rëndë. Unë nuk e dija që babai kishte qarkullu, kishte qendra aty, që ishte deputet, e kishin çuar dhe në Shkodër, e kishin çuar dhe në Zadrim, në Buqel, më duket. Është janë disa kampe që duken si të pa rraura nga veshi, se është janë fillim vitet 50. Burgu i Tiranës së Re, që kanë qenë forma kampesh të sajuara dhe burgu i Tiranës, që ka ne 7 muaj në që lider sa ju mbyll dosja nga Raqi Zavalani. Vetë Marku, ndërsa vuan të dënimi në kampin e punës së detyruar në Zadrim, në një letër dërguar në familje më 9 gusht 1956 shkruan. Fort e dashur Milen, ka marr 4 letra prej teje, deri tash këtu në Zadrim. Unë kam nis 3, dhe kjo është e 4-ta. Mora edhe telegramin. Pse gjithë ky alarm prej teje? Unë me shëndet jam fare mirë. Edhe në punë shkoj fare mirë. Po mësoj, pak si vonë, ashtë e vërtet, por ma mirë vonë se kur. Zanatin e babës, do me thënë, me punua me lopate me karocë. Dhe kjo është i punë që mund të bëhet e të banë mirë. E ashtë e ndershme si gjithë të tjerat. Dhe ka shumë pak kërkëqarje se me shkrujt vjersha. Jo që vjersha unë nuk duhet të kisha shkruve. Sepse që pa talent, megaloman, me pretendime të kota. Pra, krushka madhë, i ho dhe i gjatë, rrinë zanat që t'laj tatë, si që thoshte fjala popullore. E, Milena, a ashtë kështu apo jo? Kushtet ishin shumë të rënda, ishte ushqimi, dihet ajo, dhe në çdo letër ai kërkonte qymyr, buk, dhe thoshte sidomos buk, gjërat e tjera dhe po të kem lek dhe mund t'i blej këtu, po buk nuk gjejnë. Dhe në të gjitha letrat që shkruan, thoti kam shumë oreks, ose jam i urritur, kështu si me doreza, jo direkt, sepse kuptohet censura. Dhe letrat kishin të drejtë, dy herë në muaj nga një faqe shkrim, dhe ato janë si telegram, vetëm me kërkesa. Jam mirë si jeni, mbahunit fort, kurajo, unë do dalë. Po, për këtë periudhë është periudha me errët edhe unë nuk është se i kisha lexuar të gjitha letrat, tani mbas i vdiq mamaja i ka marrë, se i mbante ajo shkujdesur se ishte arkiviste, ishte punuar në institute, i njifte që është dokumente dhe i ka ruajtur, se ka shumë familje që i kanë
zhbërë dokumentacionin. Aty duhe një mangal, duhe që myri, duhe mjeli, duhe shenë hargjën, ata siguronin vetëm sigurin, dhe më thënë vetëm fjetin ishte burgu, nuk ishte burg në kuptimin klasik që edhe shteti duhet garantonte edhe ushqimin, gjë që s'realizoi as ngrofjen, edhe ju e dini që shumë vet kanë për hir të mungesës kushteve kanë humbur jetën ose personalitetin ose kanë humbur shëndetin ose kanë humbur shikimin siç e keni vënë rreth ju. Deri në vjeshtën e vitit 1956, Mark Ndoja do të vijonte dënimin në kampin e punës së detyruar në Zadrim dhe në Shkodër. Në burgun e Burelit do të transferohej në fillim të vitit 1957 dhe do të qëndronte aty deri në fund të dënimit më 1960. Nga burgu i Burelit, më dy shkurt, 1957, Marku i shkruan Milenës. Burel, dy shkurt, 1957. Teshat për të gjitha më pyesje i kam të gjitha. Më qo bukë si herën tjetër. 6 kg miell misri, 3 kg patate të pjekuna, 4 kg gështenja të pjekuna e të zime, 1 kg kryp timët, 1 kg hudra, i peshqir, 1 fshes doracake, bjerë qëfar të mundesh, pos munde, s'ka gjo. Ullin të rshi e djath pa qyp dheu, skep si dërgo. Qoa dhe 5 kg qymyr, 1 çank dheu, 2-3 kg, 1-10 gazeta. Çdo muaj më blej e më qo letërsin sovjetike frengjisht. Kaq. Pse? Pak janë të thuesh ti. Janë bolet tepër për buxhetin tanë të varfanjak, por unë s'kam si abaj. Po ju kërkoj. E di se çka mundesh, mi dërgon me siguri. Për të tjerat, rrim edhe pa to. Po atë vit, në dhjetor, kur dimri sapo kish nisur, sërish në një letër tjetër, edhe pse nën peshën e censurës, Mark Ndoja në shpalos sërish, jetesën brenda ati burgu dhe nevojat ekstreme të burgosurve. Burel, 2 dhjetor 1957. Shumë e dashtuna, Milen. Ti më shkruan se që kam nevoj ma urgent. Ti e din vetë se si është dimri këtu. Por kjo varet nga mundësit e pakta financiare të tuat. Kam nevoj, si që din, nga e veshmja për ushqime që të mbushin barkun edhe të japin kalori, sepse këtu të ftohtit vepron rrëpsisht, dhe ja qysh dje ka filluar të ngri akull me të madhe. Pra, ç'të të them, besoj se e merr me mend vet, si veshmbathje s'jam fort keq, por jam ende pa mbush dyshekun, pijamat mu kanë coptue, sidomos pantolloni i pijamës së kuqe, kam nevoj edhe për një palë çorape të leshta, natyrisht që edhe pa këto disi e shkoj, në rast se të randoj tepër. Ishte një ditë maje vitit 1960, kur Mark Ndoja e la burgun e Burelit dhe u kthye në shtëpi. Atë ditë, Marinta e ka të fotografuar në kujtes. Ishte dita e parë që shinte babai në shtëpi. Sa po kishte lënë burgun e po ktheje në familje, e kishte lënë foshnjë të sapo lindur dhe e po e gjente 5 vjeç në një moshë të bukur, kur nisin edhe kujtimet e para të pashlyeshme. Unë kam qëmë në 5 vjeç, a ishtë liruar në majtë 6 jetës, edhe herën e parë që kam parë, unë nuk e një fjatë se kush ishte, kam qënë të dera e shpisë, për ma të reguan të tjerët. Ishte një buri i gjatë me palë të gubë, gri, cop-cop, edhe me një thesë në kurizë edhe me syze. A ishte babaj imë.